că în Riad, a shkojmë në Riad? Po shkojmë se. Hajde shkojmë pak në Riad, se bot mirë dha anaj. Po Riad. Bot mirë dha anaj. Sa herë nuk është se është edhe që subu ka pas po? Dragi me. Gjat weekendit ka pas një farë. Një farë anaj në Facebook. Fix. Edhe atë me ato, çfarë ne u kanë me kryeministrin e Kosovës, Albin Kurtin, intervista ati, e cila është për një prej televizioneve të njohura në Kosovë, ka marrë shumë reagime ndryshme, me një fjalë u bosh shumë virale. Apo, hajde. Me që atë fjalë, që që ndi kësha dash me shku me reagimin e parë, edhe kjo është vishë një reagim që li kena me lecu, ko Valen Sylla, dhe me thonë, ka reagu për intervistën ku e ka dhënë Albin Kurti. Edhe, para se me shku me videon, po du me lecu mas pare reagimin. Hajde. Albin Kurti, po du me shku në zgjedhje, pa e bo asociacionin. Se e ka po sa është dëmtu me rena për manastirin e të tjirat, që muj me fitu edhe njëherë kur këthet me bu asosacionin pastaj. Fakti që po dënë zgjedhje është se po mendon se e dezertan ka obligimet dhe puna, të e pas parasysh se Amerikanët janë të në zonën me zgjedhje të tyre të branshme, po se dija e keni vrejt faqen e ti personale se i ka ronë bështetja, që shumer ke ka 25.000 lojka, ta shmet zi po i merë 1-2.000 lojka. Kjo ka zënë, sa shumë i karo edhe në bështetja. Dhe me thonë, me këtë reagim, që ka lo me kuptu përveç fjallës që u bu virale, diçka tjetër që u bu virale jenë edhe klikimet e kryeministrit në rrjetet social Facebook. Me jemi këqyr klikimet dhe me thonë të faqja e kryeministrit, i ka veç të ke intervjist 1.000-2.000 views ose lojka. Ma shumë nuk ka të më thonë, është pak që sharake se kryeministri vendet. Po, kryeministri vendet edhe gjatë një kohë, ka pas ka qenë pushat, ka pas shumë njerë që kanë hyrë live e kanë shiku. Definitivisht, tash, atë ditë, kur kam hyrë, kanë qenë 60 persona. Nuk e di, ai keni qi Facebooka që kanë qenë fake, apo cila është arsyeja. Mirë, po kanë qenë shumë pak persona. A da shkojmë me tjetërën? A shkojmë reagimi tjetër. Na, kjo është videoja virale që mujna dhe mjë është Ruzanit, se ndijet qëka është të thonë kriministri. Por, mardhënja do të thot edhe marje edhe dhënje. Jo veç dhënje, pa edhe marje. Apo, mardhënje. Në onën ti... A ka qesh kështu gazetarja? Fix që jo të dashme diskutu për këtë rast dhe me thonë, kjo është thënja e Albin Kurti që është po virale, ku ka thonë se mardhënja është edhe marrje edhe dhënje. Për që ta dhe me thonë mardhënje. Dhe me minti që gazetarën dhe përshëndesë Fitoria, dhe me thonë e ka ndi këtë fjallë, vish ka fillu me qesh. Kë vish është me me gatshme u bo prej gazetarës. E shkujme dhe reagimin e Fitores Pund. Shkujme reagimin tjetër. Ku reagojnë kështu vetë gazetarët nuk bo tani shumë meme. Po, që kjo, da me thënë... Nësë nuk reagojnë, gazetarja bo të shumë meme tani. Pes një karoqa ka thonë, kur e thirë dikën për iftore, a i nuk thirë. Mëna mjarë shumë dhe zonin, regjia? Edhe njëherë me duxhu për fund. Dhënja do të thot edhe marje edhe dhënje. Jo veç dhënje. Pa edhe marri, apo marrë dhe... Do kur thirë më safet, të edhe dush mi thirë. Dhënja, do dhënja. Okej, kështë reagimi tjetër, dërsa saj për këtë reagimi tjetër, shkojmë reagimi tjetër regjia. Kështë reagimi e Debran Hoxhës, që ka thonë, o popël a mërt a dhatë najsan këto dhëtë. Dhe me thonë dhënja e fashme e kryeministit Albin Kurti, marrë dhënje. A një qiga jo, a këni e, pa këni marrë najsan këtë kohë. Asë marë, asë donë. Unë jam hala me këto të besytnit e vjetra, dora e djatë, dora e majtë, që krut në e njona, nëzirë në e senë, kështu me këto se kena në. Ok, shkoj me reagimin tjetër. Na, kjo është edhe një reagim që ka qitë. Kur e vrenë që veç të jetë e qelë temë. Kur veç të jetë e qelë temë, në bisedë me ta. A shumë zanë, rëzja, edhe kësaj? Në orë, mardhënja do të thot edhe marrje edhe dhënje. Jo veç dhënje, pa edhe marrje. Apo, marrë dhënje. Në orë, mardhënja... Në dhjë pas ka përshtot bashkë me gazetarën. Fix. Fix, në dejtë. Në dejtë. A po më të rëgën? A vish po të rëgën i dhe shka? Okej, shkojmë reagimin tjetër.
Ja, kjo që do me thonë, mas kësaj, krejt që ka kun po, kon shumë interesante, ekskluzive, Albin Kurti është larguar në brëmë gashtimja. Kon informacione së sot është por në pëtuje. PC, kujdes para qëtë rëzik për shëqërin. Ti më thonë, alë fjallet që e ka thonë, Albin Kurti. A, kështu ka qenë Albin Kurti, që e kam bo? Jo, jo, kam kur, e kam bo, më të tash. Po, mas ati reagimi do me thonë që e ka bo, për këtë fjallet marrëdhënie që është bërë famshme. Njerëzit e kam po këtë loj reagimi. Ekskluziv që Albi Kurti nuk është mirë. Të vërshmen. E të shkojmë reagimin tjetër. A, kjo është një reagim i lojnë këtë firët. Albin Kurti, marrëdhënie do të thëtë marje dhënje, e jo vetëm dhënje. On, Vjosa Glauki, nuk e kemi marrë votën e publik që të regulojmë raportet tona personale me shtetet e caktuara për të punojmë për interesat e Kosovës, edhe nëse personalisht hupim diçka. Ky djalë është me të vërtet një gjeni. Ky ka qenë reagim i Kjanka Caferi, dhe më thonë për ato që ka thonë, është që kjo fjalla që u bu mime, Kjanka Caferi është që i ka pëlqy. Kështu që shkojmë reagimin tjetër. Kështë një reagim tjetër marrëdhënie, si pas dhe MGK-s, merë sankcionen e jep zajednicën e tokat. Dhe me thonë për manastirin, përsëri, qa po bëhet për lidhje me manastirin? Po, edhe mbrame këshim bo një lidhje me manastirin, bora e parë në manastir. Qka ka qenë? Unë bljun tokat e manastirit me burën e parë, këshim bo një. Qa mu kesh? Du me bo një dit një hyrje, kështu me fillim, dit e parë, pak ta, kështu me fillu gjithmonë hyrje në më gjithë. Po, shkoj me reagimin tjetër. Kjo është një foto e fundit, të me thonë. Ta kemi parasysh Albin Kurti dje ka pas ditë linje, edhe i ka bu një 49 vite. Hajde urime. I urojmë vite, po qa më la përshypje është që, të me thonë, kështë e fëtja që e kam publiku, e në anë tjetër ishë Mimoza dhe ku ka thonë, o Allah në majet pushtetit. Ishë Allah në majet pushtetit. Jo, Allah majet pushtet. Në pushtet, apo? Në majet pushtetit, të me thonë. Që me pa vetë në majet pushtet. Edhe kjo është reagimi fundi, që kemi përkështë, që ka kërë përgjë. Njëri vetën, më pushtet, s'po flasën për politikës tani, po thonjë, jo gazetare, të më po paraqipon, jo po flasën, jo asë. Jemi neutral. Po, tjera, ka do njëra? Jo, kjo është reagimi fundi, që kemi përgatit për sët. Që ka jenë të mrekullushme, definitivisht, për pas që kolegët mira, dhe një të bukra, dhe të zonja. Unë i falim të rëndë shumë për prezencën e juj këto në pjesën e parë bashkë me mu. Edhe shi jemi prap në pjesën e dytë, me Bleonë do t'jemi bashkë pas pak. Mirë, po në gjithë mund e them, pa miqtë mirë, nuk ka asgjë. E miqtë mirë, ne ju e dhe.